Kjo fatkeqësisht është duke rrjedh zinxhirin prej shkeljes së drejtave në nivel lokal. Kur po foli edhe në nivel lokal. Ato edhe prej këshillave të fshatrave, domethënë shkeljen të drejtat e vajzave dhe grave. Domethënë përfaqësimi i vajzave dhe grave ato është mos më thon, po është zona rurale kryesisht meshkujt. Po kryesisht 99.9% i kemi përfaqësim djem ose burra, edhe në vendimarrje, edhe në politikë bërje, edhe për çështje tepër transeshme që janë duke filluar prej aty neve më bazike për jetën të shkelë drejtat e vajzave sepse nuk marrin konsiderat. A fatkeqësisht, domethënë, krejt punët e përditshme, domethënë, edhe shoqërimi i fëmijëve në kopshte, edhe punë si mësuese ose edukatore ose varësisht për profesionet që ushtron një vajzë ose një grua, domethënë, ka lënë në atë infrastrukturë që është ekzistuese në një komunitet të caktuar. Pastaj një problem tjetër që është jashtëzakonisht shumë shqetësues që na e kemi vret, që e përmendi edhe zonja Malinda më herët, domethënë është problemi që shumë vajza dhe gra investojmë shumë në një edukim cilësor, kur po folin cilësor në nivel më të lartë të edukimit, kryesisht përfundojnë fakultetet, po momentin që fillojnë me kriju një lidhje, dhe më thonë shkëputën për jetës reale. Kjo është si pasoj edhe për shkak presionit burra që një farmënyre, dhe më thonë, ose edhe prej tafërmit, shumë tafërmit familjes sësaj, dhe më thonë, nuk jo jepët mundësia që tjerë në një pozitë vendimarrëse edhe një farmënyre i mohohet e drejta që të kandidoj edhe me meritat saj të provojt që të ngritët në nivel të caktum. Fatkeqësisht, prej vitit 2000 zgjedhjet e parë, nëse s'ka bëjnë 2002-ën, që i kemi deri më tash 7 parë zgjedhje, nëse s'ka bëjnë me zgjedhjet e tashme 14 shkurt, nuk besoj që ka kalu më shumë se as 30%-shën. Do të thonë, prej statistikave që unë kam bërë një analizë, do të thonë sillet numri dikon rreth 27, 28, 29%. Do të thonë as ajo 30% që është e obligueshme sa i përket kuotës gjinore. Mos folmi për shkak edhe ligjit sa i përket barazisë gjinore. Do më thonë ato edhe pësë është të para po me 50% të arritë kota gjinore, po mëne përfasimi gjinore në sferën politike, vendimare, në edukeme, në punseme, shumë sferat e tjera tjetës përdishme, do më thonë është shkelet në gjithdo fush për arsye se na jetojmë në një shtetë endre patriarkal, ku endre i shumë edhe në për debate, edhe në për diskutimet e tjera, do më thonë kemi burra që diskutojnë për çdo sferë, si nga ona politike, sociale, ekonomike, e mos folme edhe të pjesa edukimit, e shumë sot problematika që ballafaqohemi në pjesën sociale edukimit, kemi shumë problem për arsye sepse nuk diskutohen